Unë kam votuar e lirë dhe kam votuar për atë që më premton mua për çdo gjë. Unë kam votuar për atë bablokun, atë të fjalës, të besës. 80 vite pas fitimit të drejtës për të votuar, gratë shqiptare ende nuk kanë thyer zinxhirët që i pengojnë të ushtrojnë zgjedhjen e tyre të lirë. Ky dokumentar ndjek rrugtimin e tyre mes presioneve familjare, kulturës patriarkale dhe realiteteve shoqërore që formojnë një peizazh të zymtë dhe të ndërlikuar. Betejë më e gjatë në historinë e demokracisë ka qenë vota e gruas. Nga protestat e shekullit të 19 e deri te njohja në disa vende të botës, kjo e drejtë nuk ka ardhur si dhuratë, por si një fitore me sakrifica, burgosje e paragjykime. Vendi ynë, Shqipëria, e njohu të drejtën e grave për të votuar në vitin 1945, kur komunistët barazuan në letër të drejtën e grave për të votuar njëjtë si burrat. Sot, Enver Hoxha nuk jeton më. Cikli i gjatë i komunizmit kaloi në një tranzicion demokracie, ku edhe sot në shumë zona rurale të Shqipërisë, drejta e grave për të votuar është e cunguar nga tradita patriarkale dhe parësia ekonomike. Ne udhëtuam dhe biseduam me disa gra, duke shkuar për në Baldushk. Rrugës po mendoja se si do të ishin këto gra. Ato të pranonin të na flisnin për një temë kaq delikate siç është vota në Shqipëri. Pa haruar që disa javë më parë, vendi ju drejtua zgjedhjeve parlamentare të 11 majit, një proces tejet i rëndësishëm që i dha socialistëve mandatin e 4. Një shtyllë forte e retorikës politike të kryeministrit Edi Rama kanë qenë edhe gratë. Nuk e thot kot ajo fjala e famshme. Pas një burri sukses që qëndron një grua e mençur dhe e fortë. Nuk diskutohet. Pse Shqipëria sot është më e mirë? Se ka shumë më tepër gra në vendimarrje, se ka shumë më tepër gra në punë. 50% e grave ishin në forcën e punës. 70% janë sot. Sepse është nda puna. Nuk është ne burrat i bëjmë gjitha, edhe ju gratë rini shtëpi, se ajo është në fakt gratë i bëjnë gjitha dhe burrat bëjnë sikur i bëjnë gjitha. Dhe mua personalisht nuk ka asgjë që më bën më shumë krenar si kryetari i Partisë Socialiste, se sa fakti që kjo forcë mbështetjen më të madhe dhe themelin e vet më të fortë ka gratë dhe ka vajzat në gjithë Shqipërinë. Nëse ne kemi 60% grave të vajzave, nëse ne kemi shumicën e votuesve të parë, na mjafton vetëm gjysma burrave, nuk na duhen më shumë. Gjysma burrave, se kjo jetë këtu në këtë vend ka mësu, gjysma burrave janë normal në këtë vend, gjysma janë çyryk. Pyesin disa, po pse e filloi fushatën Partia Socialiste në përsalla në gratë. Edhe përgjigja ime është, po me këta fillonte. Imagjinoni vetëm diçka. Sikur ju të gjitha tikni nga Shqipëria një muj. Edhe burrat t'i leni këtu. Kur ktheheni, do gjeni në përpeshkopi ca njerëz me bisht. Juve nuk e keni idenë se çfarë halli ishte me gjet kandidat në klos e mburqis. Atëre një gru tjetër që juve mani me nëbesoj, më thot, more si bëhet sa i pune, se kjo nuk shkon. I thashum, po sikur me i ra komplet nga krau tjetër, ka aty në një gru që është festa, tha. Po sikur nuk ma dun shumë, tha, disa se jo është nda nga burri, jo se shpëtosh. është nda nga burri, thash, po atë mërzgjidha, ajo është për ne. A do të gjejmë edhe ne të njëjtin realitet? Me të zbriturit takojmë dhe nisim të mësojmë më shumë për to. Mejta Aga, pensioniste, e martuar dhe nënë e 3 djemve, tregon se si është të komfortuar në familje për të gjetur lumturinë në ato gjërat e vogla të jetës. Ajo jeton me djalin e vogël dhe nusen e tij në një ekonomi të përbashkët familjare.
Unë kam lind në zonën e Baldushkut. Jam rritur, kam bërë shkollë deri në moshën 14 vjeç, kam bërë vetëm 7 klasë shkollë. Pastaj vazhdova punën kooperativ. Fukarallik nuk kam pas, se më prindin kanë majtë mirë. Me burrin kam shkuar që mirë sa nuk llogaritet. Burri ka majtë si fëmijë, jo si baksharte. Unë në shtëpinë time kanë pasin e babi e mami, të dy. Kur mi fjalë që ishin punë fejese, babi më ka pas në hemon shumë. Vetëm se dojtë mi fjalë të ishte familje mirë. Të shi për punë, do punosh. Ne s'dishim kena qenë darë më thash. Mo fiu. Kur vjen puna për të vota, ajo tregon me humor se në familje askush nuk e ndikon. Ne në rastin e tërmetit, kur në ratë tërmetin, ne në lëkun shtëpijet parë që kam pas, po 2 kaçe kam pas. Ne kena qenë domethënë 15 familjarët, 3 çunat në 2 pleqt. Kur në shem për tërmetit, neve erdhën më sej tonë pan, kur shkuan atje ta komisioni, shkoi burri atje në thotë ta lëkosh vetëm ti. Kishim vetëm listrojesh. 2019 në adhi kjo. Jo, s'ka rajëri, për që s'ka rajëri. Kur t'i plecoj, kur dhe dëshira. E do ma jaba në asgjë. S'ka një gjoja, votës, ne me partinë jemi gjithë me i parti. Me Edi Ramën kam qenë, ma te jam. Kemë problem për punë votëshe? Ja. Të gjithë votojnë të pavarur nga njëri tjetri. A vëllaj nuk di gjoja, ata nuk e përtrejt, kam ho votën në asgjë. Të njëjtit rrëfimi bashkohet edhe Raimonda. Prej vitesh, ajo punon në një restorant agroturizmi në zonë, ku merret me mbashtrimin e lopëve. Detyra e saj e përditshme është i miel dhe të kujdeset për biçat. Unë jam Redi Brak, jam martuar në Balaxhies. Kam 3 kalamaj. Figos, kemi qenë 6-7 vjeç. Ka pas shkollë moti. Po në çfarë moshe u martove? Ishte dhe. Bishin, të shanë vinë e zohë. Ti të bëheshe? Kam pas i kam qëtësu. Familjen? Kur e lezu Andra imi, me këshatit qëra kene, nuk kam pas i shpeshmanë, jemi shumë mirë. Po në familjen tënde, ku ke qenë ti vajzë, kush i merrte vendimet? Babi apo mami? Babi, se kam pas. Kë voton ti? Për dhe tu, socialiste. E do ti vetë Partinë Socialiste? Vete në vetë. Shkon me bashortin? Kemi pas presion. Me rahatët. Familjet vetëm si më skeket, se i kam dhja, për në. Unë kam burim për unë vetë, për unë me i kam martume, vetëm i gosë kemi për të majtë. Edhe për të, liria për të votuar nuk është të cunguar asnjëherë. Një jetë e qetë, e kaluar me ekuilibër dhe siç Mete thot me humor, me bashkëshortin ka lëshuar territor për të kaluar jetën. A është ky nënshtrim? Psikologja Eva Kaliqi shpjegon se në fakt gruaja shqiptare nuk nënshtrohet, por hap rrugë në heshtje, nisur nga një stereotip i vjetër shqiptar se politika i ka hije burrave, gratë nuk përfshihen. Gratë në Shqipëri nisen dhe duke ditur se ne jemi një shoqëri patriarkale, nisen dhe votojnë duke u ndikuar nga pjesa e figurës së burrit, ose djalit të madh në familje, ose ndikimit të rrethit shoqëror, po të burrit. Është interesi ekonomik, është pavarësia ekonomike që mund të themi, sepse ajo grua që voton, domethënë që dëgjon dhe ndikohet, ka një mos pavarësi ekonomike, që ajo mos të prishi balancat e familjes vet. Nuk është se nënshtrohet, goja shqiptare nuk është nënshtruar, po thjesht është mësuar që të rrinë në heshtje për të mirat e familjes, të djalit, të burrit. Flasim për zonat rurale edhe për periferitë. Zonat periferit e Tiranës, ndikon jashtëzakonisht shumë, sepse figura e burrit thash është i pari, thot burri do ikim të votojmë për këtë parti dhe ajo është e padiskutueshme në familje. Këtë shpjegim e kuptuam më mirë kur takuam Suzanën, e vetme. Ajo po rrit 3 fëmijë me ndihmën e prindërve të bashkëshortit të ndjer. Edhe ajo tregon se si vendimmarrja në familjen e saj, edhe në mungesë të bashkëshortit, i ka kaluar vjerrit. Si e kujton fëmijërinë tënde? Ku ke lindur? Sa fëmijë ke? Pëldushk. Edhe jam martu për në Pëldushk. Kam 3 fëmijë, i djalë 2 vajza. Në burrin sa kam. Për nga ana e autoritetit në shtëpi. Vendimin për të martuar. Pa, ne gjithmonë pyesim prindin. Kë pyesi ti më shumë? Domethënë personi që i ka pas marrë vendimet në familjen tuaj. Babi. Në jetën tënde pas martesës, për shembull, kush i merrte më shumë vendimet? Ke burri. Nga që isha në vogël. Po për shembull, në momentet që duhet të votosh dikë, kush e merr këtë vendim në shtëpi? Po burri. Po ne këtë kështu kemi po. Kur ke qenë ti e vogël në shtëpinë tënde për të votuar se kë do votonit, e vendoste babi apo Pa, babi. Si është një ditë votimi në shtëpi ose si ka qenë? Po thjesht të çomit, bëmi gati. Bashkë me fëmijët,
kam prindet e burrit, dhe bëmi gati dhe shkojmë filan lokal. Jemi bashkë gjithë ne si familje. Nëse në zgjedhjet e ardhshme do jetë vjerrja ai për shkak që do të thotë që do votojmë për këtë person se na duhet për këtë gjë, dhe ti do ta ndjekësh? Varet se tani ne jam rrit tani në vet. Tani normale që s'është mirë se prap se vjen mirë. Mirë vjerët, ja, normale. Po ja, ajo është normale që do ta zgjedhëm vetë ne. Po prap prindit këte janë çik më Timonin e legëve, e rrogave në shtëpinë tuaj kush e ka? vjerre. Varësia ekonomike dhe trungu i pandar në zonat rurale në Shqipëri e bëjnë gruan të pandar nga tiktakti një burri. E para punësia është familja, dhe nga familja fillon të na filla. Në qoftë ajo do ndikohet nga burri dhe ndikohet pa diskutim, e lidh me atë pavarësinë ekonomike që e theksoj shumë fort. Lidh edhe me kulturën. Pastaj mendoj që në zonat rurale gratë janë e padiskutueshme që bëhet siç thot burri. Vim nga ajo kulturë që fjala e burrit ose politika i ka pasur hije burrit dikur, dhe burri duhet të vendosi se për kë do vendosi do votoj gruaja në familje ose djali i madh gjithmonë. Duke u përshëndetur me këto 3 gra punëtore, u kthyen për në Tiranë. Të nesërmen në Dibër na priste Alketa. Alketa Balliu kandidoi në zgjedhjet e fundit të 11 majit në siglën e koalicionit të gjerë PD-ASHM në qarkun e Dibrës si e vetmja kandidate grua e listës së hapur. Formula zgjedhore këtij viti nënkupton që kandidati i listës së hapur duhet të prodhojë më shumë vota personale sesa përpjesëtimi i votave me të cilat partia merr vota në qarkun përkatës. Alketa na tregoi se fushata ishte e vështirë dhe se aksesi i grave në vendimmarrje ishte thuajse i pamundur. Vendimarrja e votës në familjet e Dibrës është vendimarrje burrave. Ishte një garë ku gratë e kishin pothuaj të pamundur që të dilnin dhe të mbështesnin një grua, një zonjë, një nën në fushat elektorale. Kam kërkuar takim me disa gra, të cilat i konsideroja edhe votuese të mijat. Dhe normalisht jam e bindur që votën e tyre e ka marrë. Dhe u kam kërkuar miqësisht që të më shoqërojnë për të bërë lëvizje në disa fshatra ku ato kishin influenca. Sigurisht lëvizje jashtë orarit të punës. Më beso që nuk kam pranuar të më takojnë. Më thanë që Alketa, në momentin që ne dalim dhe të shoqërojmë në zonën ku ne banojmë dhe kemi influenca, të nesërmen jam e papunë. E kjo nuk është rasti vetëm. Në Dibër, gratë vazhdojnë të jenë besnike vullnetit të mashkullit të familjes. Kam shkuar me një zonjë për të pirë një kafe, për t'i kërkuar mbështetje në një ambient larg vendit ku ne banonim. Sepse më tha që në momentin që mua më shohin antarët e shtabit tjetër, unë të nesërmen jam pa punë. Po, mund të them që shumica e grave votojnë në këtë mënyrë. E japin votën si vullnet të bashkëshortit, të djalit, të miqësisë apo të lidhjeve familjare që kanë. Vota në Dibër është vendim i kryefamiljarit, i fisit, i njerëzve që kanë pushtet mbi fisin e votues. Të njëjtën situatë duket se ka patur edhe kandidatja tjetër e opozitës, Dhurata Çupi. Çupi tregon se kush e kontrollon votën e gruas sot. Dhe perceptimi im është po kaq i drejtë që vota e gruas sot është e kontrolluar. Është e kontrolluar nga burri, është e kontrolluar nga familja, është e kontrolluar ndoshta nga kryeplaku apo administratori i lagjes, apo ndoshta nga një person me impakt, themi, shtetëror, me pasojë një të mirë materiale apo një bursë më shumë apo një asistencë më tepër, apo ndoshta edhe një qese ushqimesh falas nga supermarketi i lagjes etj. Unë kam patur raste edhe në fushatën e fundit kur trokisja në dyert e familjarëve për të kërkuar votën, kryesisht në periferi të Tiranës,
Natyrisht me shumë përzemërsi hapej dera, ftoheshe në shtëpi dhe kur ti kërkoje mbështetje me votë, përgjigja e zonjave në të shumtën ishte që ato e vendos burri, do ta vendosi me burrin, do të votoj çfarë të më thot burri etj etj. Episodet e grave përpara se të shkojnë, Alketa i rrëfen kështu. Ditën e votimit kemi qenë familjarisht duke shkuar për të votuar dhe një nga miqtë tanë në fshat na ndal dhe na thot që me keqardhje, por votat do t'i ndajmë. Shtanga, normalisht ishte dita e votimit, nuk mundesha absolutisht që të replikoja, sepse ne jemi miq, hym dhe dalim me familje, por presioni i qeverisë ishte aq i madh sa kishte detyruar familjarët dhe thoshnin ndjenin detyrim për të më mbështetur, por mbriti në atë pikë kur tha që unë ndjej keqardhje, por jam i detyruar që votat i ndaj. Nuk e kisha kuptuar dhe nuk e kisha menduar se çdo të thotë që do t'i ndajmë votat. Bindjes se ky është një fenomen që është më shumë në zonat rurale i qëndrojnë të treja. Episodi më i shpeshtë i ditës së votimit ka të bëjë me votimin familjar. Domethënë, vjen gjithë familja në një makinë, gjithë familja, kryefamiljari ka në dorë kartat e identitetit të bashkëshortes, të nuses djalit, të djalit. Votimi familjar është episodi më i përhapur i ditës së votimit. Është fenomen në zonat rurale dhe një target group, ndoshta mosha pak të themi një moshë mesatare e lartë, për shkak se mosha tjetër janë kryesisht të informuara, të shkolluara, të punësuara kryesisht, por zonat rurale, në ato zona ku mbizotron edhe mungesa e edukimit të lartë apo mungesa e vendeve të punës apo fuqizimi i ekonomik i tyre, natyrisht të themi që është deri në fenomen. Teksa kthehemi për në Tiranë, duket se zinxhirët këputen. Këto tre zonja, me të cilat më njohu Ina, një organizatore fushatash për 27 vite, tregojnë se për votën e tyre vendosin vetë. Unë kam votuar e lirë dhe kam votuar për atë që më premton mua për çdo gjë. Unë kam votuar për atë bablokun, atë të fjalës, të besës, për Tom Doshin, mirditorit. Për atë kam votuar dhe me gjithë shpirtin, edhe jetën e jap për atë. Arsyeja e votës për Doshin lidhet me bindjen se ai është një njeri i fjalës, i besës dhe se platforma e tij do të ndryshojë gjendjen e moshës së tretë. Unë kam dëgjuar personin, kam dëgjuar dhe platformën e partisë që më ka pëlqyer. Sidomos për neve, moshën tonë, pleqërinë. Çfarë ndjer ai nga goja mua më ka pëlqyer. Unë i besoj atij njeriu. Edhe kam dëgjuar shumë për atë person që ka bërë shumë për moshën tonë. Vetëm shëndetësia. Këtë kërkojmë ne. Se tani mos dalim se çfarë bëjnë, por për një analizë sillen plejt vërdall. Kurse ai premton shëndetësinë tamam falës, kam qenë e lirë, kam votu për çin kam dash. Të njëjtën bindje tregon edhe zonja Jemine Balashi, Nuri Elura, Yll Kaxhela. Jashtëzakonisht e lirë. Jetoj vetëm tek pull, edhe sikur të kisha persona afër, të njëjtën gjë do kisha bërë. Nga personi jam udhëheq këtë radhë. Mendova që nga që ishte i ri, edhe do e çoj frymën e partisë përpara se do ketë një vend të mirë, nuk e dhaç votën se po të ishte do i nga këtë 8 vjetërit nuk e hipja, pa ishte çuni i ri, thash është frymë e re. Menduam edhe për ne pleqt, se ne jemi bërë si ata të persekutuarit që kanë qenë kote në veri. Vetëm për pensionet tona. Ina Rugji më tregon se kjo ka qenë hera e parë që ka ndryshuar bindjen politike. Unë kam votuar për veten time rreth parë. Është viti i 27 që unë vere me fushata elektorale, do me thënë që unë që kam qenë edhe drejtuese fushate më përpara dhe kam pasur një zhgënjim shumë të madh. Dhe këtë vit kam besim shumë të plot tek kryetari i partisë që udhëheq partinë dhe kam vendosur si unë edhe familja ime që neve t'ja japim domethënë votën partisë që unë besoj. Besoj që mua do më vlerësoj për atë që jam, jo për atë që kam. Si vajzë në karrierë, ajo tregon se kryetari i partisë për të cilin ka votuar është burri i fjalës dhe kjo e veçon nga të tjerat.
për sa i përket domethënë kryetarit. Ai platformë nuk është se atë platformë ka pasur, domethënë nuk është se është viti i parë që ka pasur këtë platformë, nuk është domethënë se është bërë i si për herë të parë. Ai është burr që është i fjalës, i besës. Unë kam parë vepra konkrete tek familjarët e mi që mua më bëri domethënë që unë të ndryshoj dhe të kontribuoj për partinë aktuale që jam aktualisht tani. Janë gjëra konkrete, jo gjëra në ajër. Dhurata, e sprovuar në disa fushat arresht, tregon se si në shumë raste, këto gra as nuk e kanë idenë për kë votojnë. E rëndë është të thoja që ndoshta gratë dhe nuk e dinë për kë kanë votuar, sepse mbaj mend një situatë ku komshia trokiste komshien dhe i thoshte që unë e mora filan favor. Ti e more mbrëm favorin për zgjedhje dhe arriti deri në një lloj konkurrence të komshive kush ka marrë rishfetin më të madh. Këto janë biseda burrash. Ka shumë gra që ende nuk e dinë për kë kanë votuar sepse kryqin e ka vendosur bashorti, fletën e ka vendosur bashorti, ata thjesht kanë qenë aty e për të mos thënë tjetrën që ndoshta edhe gratë kanë qenë fare në shtëpi ku kemi parë në video që një person ka votuar disa herë. Të gjithë kërkojnë ndryshim. Gruaja do të ketë mendimin e saj dhe do duhet ne të japim gjithë besimin për të guxuar për ta kryer këtë ndryshim. Ka nevojë për një edukim politik, fuqizim ekonomik të gruas, kurrikula arsimore, qoftë që në fillore, sa i takon drejtës autoritetit dhe lirisë, mos ta konsideroj veten themi me stereotipin si një grua e dora e dytë në familje. Për Evën, situata duhet të ndryshojë dhe çelësi është arsimimi i vajzave. Ndryshimi fillon që ke pjesa e ndryshimit të kësaj kulture, që jo çdo gjë që thot burri është ligj në familje. Të arsimi i vajzave në familje është shumë duhet me të madhe që vajzat në familje të arsimohen. Vajzat të arsimuara po të kemi është një shoqëri shumë e emancipuar. Edhe Alketa mendon njësoj. Nëse gruaja do të votonte e pavarur me vendimin e saj, e pavarur nga bashkëshorti dhe nga politika, të siguroj që nuk do të ishte kjo Shqipëria. Dhe aq më tepër nëna dhe gratë shqiptare, që janë vërtet heroina dhe janë heroina më tepër se çdo nënë dhe grua në botë, pas fëmijëve dhe pas familjeve të tyre. Gratë, në emër të dashurisë për fëmijët dhe për familjen e tyre, sigurisht do dinin të bënin zgjedhjen më të mirë.